Country. Lerda, kam nevoj për ndihmën tonë të dashur, edhe t'i therrasim talentat për t'i dëgjuar dhe për t'i promovuar në misionin tonë, t'ju japim një përkrahje, sepse ëndra e tyre vazhdojnë. Vazhdojmë me të parin, është një djalë, më duket nga Gjakova, ta hapim si javën e parë me violin, pra Ajda ishte javën e parë me violin, ta hapim përsëri me një violin sot, një djalë, Albert Ndreca, një violinist. Djalë i ri, talent, i a i thoshte i mëshoj violines që i shmoti. E kështu që kemi Albert Ndrecën në linje, besoj, për të luajtur pak me violinën e ti. Përshëndetje. Albert, po, nisim me ty emisionin, ta nisim me violin, të lutëm, e di që ti je talent i mirë dhe muziken e këngës Qoa Dem e luan mirë. Përshëndetje. Hajde zemër, ta nisim me ty, me kam të marë. Albert, faleminderit shumë, suksese, patëm dëshirë ta tregojmë talentin tënd tek gjithë shqiptarët. Faleminderit shumë. Albert Ndreca nga Gjakova, një big up DJ Young Fizi, të lutem. Ishte Albert Ndreca nga Gjakova, një talent, një djalë i ri. Vazhdojmë tash se kjo konga Qoa Dem, sinqerisht mua m'pëlqen shumë, jo vetëm mua, por gjithë shqiptarëve. Ta këndoj një djalë tjetër nga Maqedonia, nga Tetova, m'duket, mos gaboj. Nga Shkupi, atëherë, po, nga Shkupi, Bunjamin Cajani është një këngëtar i mirë që këndon mirë dhe ka një zëvë vërtet të veçantë. Kështu që të lidhim pak me Bunjaminin edhe të na këndoj këngën e Qova Dem, Qova na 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 na. O Kingu! Përshëndetje, Adin. Të përshëndes, Bunjamin Djali, urojt jesh mirë. Një prezentim për shikusi që përna ndjekin zemër, për para se ta këndosh këngën. Pa tjetër, unë jam, dhe më thonë, Bunjamin Cajani, jam nga Shkupi, ju përshëndes juve dhe emisionin tuaj Fol Shqip Show. Të dua shumë. Bunjamin, ma këndo këngën Mora Fjallë, lutëm. Pa tjetër. E mora fjallë, e mora fjallë, e mora vargun, mora qarëkun, me i thure kam, me i thure kam, bashilet e ndari, ti këndoj, ti këndoj, a demja shari, ti këndoj, ta i samje, ta i sa mjere se shem për e kozin dhe në qakun, ta i sa mjere,
Darsam yesen şedremi sen darsam yesen Darsam yedemi terobi sen darsam yesen Çoğun pantolon mı zoç demoni dede bilbila çoğadın Oldun lule dramda fila çoğadın Oldun konga tonde prima çoğadın E çoğuş beyek E çoğuş beyt masri te vani topnan lok ya çoğ semiya Tam tla diti bolin toka çoğ seti Teker kone tam Kosova tiya den E moram fiyan E moram fiyale mora vargun mora çarkun meytur kam Meytur kam gadem yaşkari tikem doy Tikem doy baş lejendari tikem doy E tifem Enti fem se jak wiki aş ve tiri açekar Ne koso ve brice dirine kyo liri Ya fladi ti bolin trime di ya fladi Enti fem E ti fem se jak uiti aş ve tiri açekar Ne koso ve brice derine kyo liri Ya fladi ti bolin trime Ya fladi Faleminderit Knof Zemra Bunjamin Djali. Pa ta dëshirë me të prezentu zërin tënd bukur nga Shkupi për fol shqipshon që po na ndjekin miliona shqiptar. Të përshëndes dhe të uroj të jesh mirë dhe suksese në vazhdim. Faleminderit, përshëndes edhe unë edhe juve suksese, çdo të mirë. Një big up për Bunjamin Sajanin nga Shkupi i Maqedonisë Veriore. Lavdi për jetë për heroin. Legendën dar Adem Jasharin, se kam edhe emocione. Në fakt, edhe vazhdojmë, t'ju them diçka interesante. Në fakt, Bunjamini është nipi i këngëtarit Adem Ramadani, sa po këndoj tashi këngën nga DJ Young Fizi. Bunjamini është nipi i Adem Ramadanit. Pra, Adem Ramadani 2. Një zë të shkëlqyr. Vazhdojmë i tjetër talent. Vullnet Nëziri, një djal nga Tetova. Vullnet Nëziri, një djal nga Tetova që për mendimin tim është talent shumë i mirë. Edhe meriton ta prezantojmë me shikuesit e Folship Show. T'japim përkrahje, mbështetje, sepse të gjithë ata të mirët duhet t'i promovojmë sa më. Bravo. Mirëmbrëma Vullnet Nëziri, ju dua shumë. Faleminderit shumë që keni veshur bluzat me logon e Folship Show edhe me Radio Televizion 21. Respekt për juve, faleminderit për këtë surprizë të bukur. Ju lutem prezantoni pak të dy, me qenë se pas këtë shokun tjetër, edhe na tregoni me cilën këngë do na vini sonte. Okej, unë jam Vullnet Nëziri, muzikant i diplomuar oboist, bravo. Që sot do këndoj, dhe kjo është Alvar Daeri, violinist i diplomuar. Bravo, shumë suksese për dy. Me çfarë do na vini sot? E mendojmë ta këndojmë një këngë vjetër, po shumë bukur, a më kujton të Naser Berishës. Vazhdoni. Na haro,
Vullnet, faleminderit shumë, faleminderit shumë, ju uroj shumë suksese në jetën artistike. Faleminderit shumë. Shumë respekt, ju dua shumë, faleminderit që keni veshur logën e Fullship Show-t. Faleminderit, faleminderit. Shumë respekt, një big up për Vullnet Nezirin, bashkë me shokun e tij, ja harova emrin në fakt, por i përshëndes të dy. Vazhdojmë me një tjetër talente. Gjilda Demaj, mërzet zotim duket peshko drësh, kjo për jetën Itali. Gjilda Demaj, edhe kjo është një vajzë talentuar që këndon bukur. E kështu që kemi gjetur edhe ne mundësin për t'i dhënë hapësirë Gjildës ta tregoj talentin e saj në Fullship Show. Përshëndetje. Përshëndetje, Gjilda Demaj. Përshëndetje. Të prezentova unë, nga Shkodra jeton Itali. Okej, faleminderit. Urojt mos keni ftoft, mas pari se është ftoht koha këto ditë të fundit. Jo, nuk është ftoft andaj, domethënë. Jo. Okej, okay, Gjilda, me çfarë do na vish sonde për ta treguar talentin tënd? Do këndoj një këngë që ka kënduar Dafina Zeqiri, nuk e di në realitet në fillim krejt e kujt është. Kur u nisa në kurbet për me shku. Okej. Okay. Okay. Skena për ty. Faleminderit. Kur u nisa në kurbet me shku kujtohet si sot, në dhomë më nxerën e qava me lot, mos mos qaj, me lot mos e laj. Kur u nise, në kurbet me shku kujtohet si sot, në dhomë më nxerën e qava me lot, mos mos qaj, me lot mos e laj. Kam thonë se tjetrin e ke qepe pas ke marr, kam thonë se zemrën tjetrës tia pas ke fal, more djaj. Mos ki haru që shumë ke dashte që më ke than, se më kryte nanës bëj shqepe kuran kilan, ruju gjibase, veç dhije ti,
Deru mos më fik Kur unise Dhe kur bet më shkun kujtohet si sot Hyra më dhomë më gjërë në lava me lot Mos mos qaj Me lot mos e laj Kur unise Dhe kur bet me shkun kujtohet si sot Facoletën e qava me lot Mos mos qaj Me lot mos e laj Kam thonë se tjetrën e ke gjepe pas ke marë Kam thonë se zemrën tjetrës tia pas ke falë More djarë Mos ki haru që shumë ke dashte që më ke thanë Se më kryte nanës bajshte pe kure më kilanë Ruju gjimë baze Veç ri e pi Derë mos më frikë Ka që ishte? Gjilda, faleminderit shumë për këngën e bukur që e interpretove vërtet bukur. Shumë faleminderit juve. Patëm dëshirë të jesh pjesë e Full Ship Show-t për ta treguar talentin tënd, ta dëgjojnë të gjithë bota shqiptare. Kështu që të përshëndes dhe të uroj shumë suksese. Ju falenderoj shumë sukses dhe juve. Ciao ciao, një big up për Gjilda Demaj nga Shkodra, por jeton Itali. Vazdojmë me një talent tjetër, në qovë se kini parë në për rjetët sociale her paseret, ka dalë në Facebook një djalë nga Klina e Kosovës, i cili punon në ndërtim, punon të ndërtim, tash nuk e di punon apo jo, po punon të ndërtim, i bom si në punë ndërtim, mo edhe e nëzirëshin të gjithë në për Facebook në rjetët sociale duke kënduar shumë mirë. Ai quhet Pashk Coli, edhe ne kemi thonë pëse mos i ajapim një shansë e ta nëzirëme në misionin tonë për ta dëgjuar se çfarë talenti është. Pavarësisht kushteve, sot nuk e di si i ka, por ne duam ta dëgjojmë talentin e tij për ta përkrahur sado pak. Pashk, përshëndetje Pashk Coli. Si të ka vazhdim? Mirë ti si je? Mirë do. Uroj t'jesh mirë edhe të prezentova Pashk Colin nga Klina, po? Nga Klina. Bukur shumë, Pashk të kemi parë në për rjetët sociale që të kanë shpërndarë loj personat, që kështu që kemi dëshirë të shikojme në Full Ship Show se qëfar talenti geti, jo vetëm unë, po gjithë shqiptarët. O, kryu falem dhe të shtekte. Me qëfar kongë do në avish? Në kajnë në o me le me shpirë të ta. Shkoqe. Jesi djeli, jesi e hona, stikur e ti nuk banë mahnana, me ty zemrën e kam plak, o të rujt i madhi zot, si një keqa mos në por, kur velaja mos në zot, se dash një kretiko, kur s'ko i le kose do, Oh, me lemi, shkyti tem, drita jem, e sidi jem, zemre jeme, dashtira, s'ka thushti unë ka me bo. Oh, me lemi, shkyti tem, drita jem, e sidi jem, zemre jeme, dashtira, s'ka thushti unë ka me bo. Kur bëtë shkë zemëre me bëti naqë, për të më smundje e i daqë, më smundaj dita asnatë, lumi unë i gjedi kam në fëtë, oh me lemi shpirti tem, i drita jem altin, siri jem, zemëra jeme, dash nira, s'ka tushti unë kam e po, oh me lemi shpirti tem, Drita jem, i sidi jem, zemre jeme, dashtira, që tush atin ka me bo. Faleminderit shumë, Pashk Coli, të urojmë shumë sukses e pata dëshirë të fusë në misionin tim për të rëguar talentin tënd e ta shikojnë e gjithë bota shqiptare. Faleminderit, respekt edhe për ju. Edhe për ty respektet, falenderoj shumë, gjithat mira të urojë sukses e një big up për Pashk Colin nga Klina. Albina Burniku, një talenti tjetër, pra një këngëtare, nga është Albina, nuk e di, ta pysim.
Ta një gjojmë pak edhe zërin e Albines, sepse edhe kjo ka talent. Edhe, thash, të fusim në emisionin tonë edhe këtë, për ta treguar talentin e mos ta mbajnë në shtëpi, por ta nxjerri në gjithë Shqiptari. T'japin një përkrahje vajzës. Esklinkt! Atëherë, Albina! Përshëndetje. Albina, nga je në Kosovë? Jam nga Kaçaniku. Nga Kaçaniku. Me çfarë këngë do na vish sonte për t'rëguar talentin tënd? Kom përzet me këndu Kur e përcolla Ylberin. Kur e përcolla Ylberin? Kur e ke përcjellën vërtet? Së di. Lëshoje tani gjojmë. Kur e përcolla Ylberin, a këthiva hyna no. Kur ja pashma se rëvaru një lava me lot. Mos e lajme lotoj sano, mos e lajme lot. Se shkoj viti par moj sano, por si dita sot. Albina, falenderit shumë. Falenderit ty. Respekt dhe suksese, sepse këndon bukur dhe deshe me dhonë hapsirë t'jesh në emisionin tonë. Falenderit. Gjithat mirat. Jepi ga për Albina Burniku, vazhdojmë. Vazhdojmë shpet dhe shpet me një këngëtare tjetër. Një vajzë nga Korça, por jetojnë në USA, në Amerikë, në New York. Quhet Gerona Hyska edhe ka një emër të mirë në fakt në Shqipëri, këndon bukur. Ndoshta e keni parë në për emisione tjera, ka qenë shumë emisione televizive. Mirë, por tash është në karantinë në New York dhe thash ta fusim në emisionin tonë zërin e saj melodioz, sepse këndon bukur edhe ja vlen ta përkrahim Geronën. Të shikojmë do lidhemi apo jo. Përshëndetje. Përshëndetje, të përshëndesim nga Folship Show në Zvicër. Përshëndetje Antin. Uroj t'jeni mirë së pari. Mirë, falendirit. Edhe së dyti më duket të kam prezentuar mirë, Gerona Hyska nga Korça që jeton në New York. Po. Duam të dëgjojmë zërin tënë, talentin tënë për emisionin Folship Show dhe shikusit tanë. Me qarë kongë do na vish? Pa tjetër, unë do t'ju përshëndes me këngë në pash dusit në balë. Është një këngë që unë e kam pasur shumë qefë që kam qenë e vogël dhe kam dëgjuar shpesh herë. Edhe është një këngë e dashur për gjithë publiku në Shqiptare dhe të Kosovës dhe të gjithë Shqiptare për të shëndodhe. Bukur Gerona, ajde atëherë, ta një gjojmë. Gëzimet në jetë për mua ishin të rëdha dhe premtime tua vetëm për Allah. Koha shpejt kaloj, se dhimbja nuk treti, zemran se pranon realiteti. Sa her ti ke dal me tjetër shehu, o kryt i kam dit, por vetëm kam eshtur. Kam hestur dhe kam shpresuar, se dhe ti një dit. Do kesh drishuar, fash disit në bal, disit në bal, a din sa kam duruar, kam endove bal, se jam e mar, dhe unë kam qën, e dashuruar, fash disit në bal, disit në bal, a din sa kam duruar, kam endove bal, se jam e mar, dhe unë kam qën, e dashuruar, oh, me njeri unë e gabuar. A mundem të këndoj dhe një pjesë të vogël me qëtën se jam në mërgim, Altin? Po të gjithë jemi në mërgim, po lëshoj e shpejt, ludem. Vetëm të vogël, mund që të vogël po, pare. Po, Gerona. Si pari, oh, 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 ime, do se jam, oh, i marguar. Dashni në tande zemra, kur s'ka me harue. Oj Kosovo, oj nana ime, don se jamo, o në Amerik. Dashni në tande zemra, kur s'ka me harue.
Faleminderit shumë Gerona Hyska, të përshëndesim dhe të urojmë shumë suksese. Ju përshëndes, faleminderit. Edhe ne të përshëndesim me gjithë të mirat dhe mi big up të fort për Gerona Hyska nga Korça. Një tjetër talent është Dafina Përteshi. Dafina Përteshi nga Kosova, besoj. Edhe kjo ka një zotë mirë. Pra të gjithë ata që janë në listën tonë, kanë zotë mirë. E prandaj ne kemi vendosur që t'i lidhim të gjithë. Dafina, si e? Përshëndetje, mirë. Më tregon nga cili vendje? Nga Austria. Nga Austria, po, Dafina Përteshi nga Austria. Me çfarë këngë do na vish, Dafina? Me fal nga Albana Gjata. Lëshoje. S'ma falci, unë e di më shumë ku që kam vra, nuk desha, besom nuk desha. S'ma falci, unë që bera kur si që ke gjash. Si ti ke gjash, si ti ke gjash, si ti ke gjash. Si një më kim, një më kim. Sa tu atë të temë më fan. A shumë më shumë njeri unë jam. Më si ku ti zemra ime, se ku shë dim. Në shtë dhe më kesh do bërë ti. Harohet. Ose shpejt harohen qdo e mirë. Jo e keqa, jo e keqa. Mësohet, kam mësua shumë nga shdo gëbim. Nuk u dzoj që me ndzoj dhe një hetë në ndzoj. Unë që se tu atë të themë më fajnë. A që me shumë njeri unë jam. Mos i ku ti zemra ime. Se ku shë din, ndoshtë dhe më kesh do bëjë ti. Ndoshtë dhe më kesh do bëjë ti. Faleminderit shumë, Dafina, të urojmë shumë suksese. Faleminderit shumë. Të përshëndesim me Big Up dhe Dafina Përteshi nga Austria, mos gaboj. Birgita Përkolaj. Birgita Përkolaj. Edhe kjo më duket, mos gabohem, nga Holanda apo nga Gjermania, nuk e di, jam i sigurt. Ta pyesim Birgitën se nga është edhe me cilën këngë do na vijë për t'treguar talentin e saj. Birgita. Halo. Halo, halo, si je? Mirë ti? Prezanton nga ku? Po flet. Nga Austria. Austria, Birgita Përkolaj, të lutem, me çfarë këngë do na vijë sonte për t'treguar talentin tënd? It's You by Ellie Gatte. It's You, po, në regullë, e kuptoj unë. Vazhdoja, të lutem. It's you, it's always you. If I'm ever gonna fall in love, I know it's gonna be you. It's you, it's always you. Met a lot of people, but nobody feels like you. So please don't break my heart. Don't tear me apart. I know how it starts. Trust me, I've been broken before. Don't break me again. I am delicate. Please don't break my heart. Trust me, I've been broken before. I've been broken, yeah. I know how it feels to be open and then find out your love isn't real. I'm still hurting, yeah. I'm hurting inside. I'm so scared of falling love. But if it's you, then I'll try. Faleminderit nga ty, Birgita. Të urojmë shumë suksese. Faleminderit. Gjithë të mirat, Birgita, nga... Ku ishte mërë se jam plak tash, po e marr vesh nga Austria, po, Birgita Përkolaj nga Austria. Vazhdojmë me një tjetër këngëtare, Drinesa Zefi. Javën e parë ishte motra vet Urtina, tash është Drinesa, pra dy motra në një familje që këndojnë bukur. Drinesa, të lidhemi pak me Lisabella, për ndryshe. Të lidhemi pak sepse edhe Drinesa ka talent.
edhe këndon bukur dhe t'japim hapësir edhe drineses për ta dëgjuar, jo vetëm unë, por e gjithë bota shqiptare. Drinesa! Apo më dëgjaj, Hilen? Po, dëgjaj, si e? Mirë, fajnë dirit e? Edhe unë mirë, fajnë dirit. Drinesa, mos, të kom prezentuar mirë, Drinesa Zefin nga Ferizaj, por në Prishtinë. Po, ju të e në Prishtinë. Bukur shumë. Drinesa, me qëfar kongë të nga vishë? Arilena Ara Shoj. Arilena Ara Shoj. Shoj. U ke dia të këndo, të godit e shbrena fort nga një shëndi, e bukur dhe trisht. Sa të rrit edhe të lovë, reziston që ta lëshosh të jetë vjesin, që nuk ka përfundim. Dua ta shoj, peshon që më ke mbajdo, mbajdo, po më të leqa i ozvar, më vjen që ta vrë, sa të qës mund të nda, të nda, e më pun të nge me faj. Bukur, Drinesa! Bukur shumë, të këndof zemra, faleminderit shumë dhe të urojmë shumë suksese, Drinesa. Vazhdojmë me një talent tjetër i cili quhet Arlind Demiri. Arlind Demiri, pra në Instagram i kam gjetur të gjithë këtë talent. Edhe në fakt nuk i njof, por duhet ju jap hapësirë. Dikush një gjohet mirë, dikush shikohet pasër, dikush edhe jo. Arlind! Përshëndetje. Si t'kam, si e? Mirë faleminderit, ti ç'je? Arlind, nga je edhe jerë? Nga Vitia. Nga Vitia, Arlind Demiri. Me qa do na vish sonde? Sonde, ku morë me një balad, Sinan Vlasariot. Lëshoje. Një rëfim për një gabim, me ju do të ndaj, cili do që ka ndodh, me mua le të qaj. Kam dasht njerit veçant, çdo gjë ish interesant, e sot ndjej mal, duron veç njeriu i gjat. Shkaktar, un isha shkaktar, shkaktar, që jetojnë të ndarë. Nëse ti më falë, unë s'ja fali vetës, ti më falë, unë s'ja fali vetës, nuk ja falë, jo s'ja fali vetës, sot dalloj, rëmën pejtë vërtetës. Arlind, faleminderit shumë i dashur. Faleminderit aty. Të urojmë shumë suksese, Arlind Demiraj. Shumë faleminderit. E përshëndesim Arlindin me Big Up, DJ Young Fizi. I tjetër talent që meriton tjetë në Fallship Show është Argent Osmanaj. Argent Osmanaj. Nga është Argenti? Nuk e di. Për shikojmë dhe t'japim mundësinë edhe ati për të kënduar. Argent, lutëm, bravo. Prezentohu pak shpejt e shpejt nga jeni. Unë jam Argent Osmanaj, vim nga komuna Istogut. Nga Istogut, bravo. Me qarë kongë të nga vishë sonde, Argent? Lagët e Liris, Sinan Vlasariu. Bukur, hajrë vla. U i tja në leqë, që kërësa si nga të rangë sokake. Mos ke dalë me më pritë e gdera na na i me kjake. Mos ke dalë me më pritë e gdera na na i me kjake. Mos më pritë mua të gdera moje mira na. A për unë nuk si pranvera vë kanë shtina
Për mu nuk qërpa më vira, me kam shtin apsane. Kujtja vaje që trishtoj, kryve bo maldani. A mos qanë vjera ma, sot e ti për tjani. A mos qanë vjera ma, Vien pramvera, vien pramvera, ti me pitojnane. Ato dalin djem të ri, që kam shtin hapsare. Ato dalin djem të ri, që kam shtin hapsare. Shumë të urojmë shumë suksese, kënaqësi që prezantove zërin tonë në emisionin tonë. Argjend Osmanaj, një big up. Një tjetër talent që do ta shikoni tani, quhet Ensar Luta. Ensar Luta, më duket një djalë i vogël është ky, por i madh në këndim. Kështu që të lidhemi pak me Ensarin, ta dëgjojmë pak zërin e tij. Përshëndetje. Kingu. Si je? Mirë, ti si je? Nga cili vend i Kosovës si je? Jam nga Podujeva. Podujeva, Ensar Luta. Po. Bukur, me cilën këngë do na vish zemër? Me këngën Po ti çoj hallet. Hajde zemër, lëshoje. Po ti çoj hallet. E po të pysë të jo shoku im, a e ke pa, ashtë e bukur si shka qenë, më thuj të lutem, mi trego ke i qatin për të, mi trego gjitha, ashtë e lumëtur, me atë, që jetën po kajon, zemra sa sa e don, sa e don, ti nuk e imaginon. Zemra sa sa e don, sa e don, ti nuk e imaginon. Ma don trupin, ma don shpirtin, është e mirë. Ajo zemrën ma kuti, ajo më mbyti, sa shumë e deshta o shokuim. Po jeto jetën, po kësa si thuhet që është jet, më kalëm vetëm, me një gënjeshtër të tjetër kujt. Po mund të ktheja, do ktheja kohën, vesh me pa edhe njerë me mu. Zemra sa sa e don, sa e don, ti nuk e imagino. Zemra sa sa e don, sa e don, ti nuk imaginon. Ma don trupi, ma don shpirti, është e mirë. Ajo zemrën ma kuti. Kingu, të urojmë shumë suksese, patëm dëshirë me të suportu pak me zërin tënd. Shumë respekt Ensar Luta. Një big up për Ensarin Kingun e vogël. Vazhdojmë me një tjetër talent i cili quhet Jeton Tahir Ukaj. Jeton Tahir Ukaj. Nga Kosova, ta dëgjojmë dhe ta bëjmë pjesë të Full Ship Show për ta treguar dhaj talentin e ti.
Presim të lidhim me jetonin. Bravo. Jeton. Përshëndetje. Si? Nga cili vend i Kosovës? Nga Deçani. Nga Deçani, bravo. Jeton të Ajrukaj nga Deçani. Me cilën këngë do na vish? Do ju përshëndes me këngën Rrezetar ta. Është këngë e kushtuar dëshmorëve të Deçanit. Bukur shumë. Hajde zemër. Erdhë pram vera, prap to troje, troje dar tani. Bit mat mirë po i bajnë roje, dëshmorë të liris. E kanë si e mgrotësin e djeli, dërë koftin vendina. Rinduani dhe shkene zemi, vlëzrit e haratinaj. Rezetata gjithë Kosovën, bin pranë verat në Deçan. Jelle hans nit këtë dhe, të nohet kanga nuk pushon. Se luani dhe shkene zemi, janë ba djel, janë ba han, drit bajnë big loqan. Se luani dhe shkene zeni, janë ba djel, janë ba han, drit bajnë big loqan. Falemderit shumë, jeton në djali. Falemderit juve, ju përshëndes gjithë dhe shqiptarve kuda që janë në bua. Edhe ne të përshëndesim ty, të urojmë shumë suksese. Një biga për jeton Tahirukaj nga Deçani. Një tjetër talent, cila do jetë pjesë e jona, është Leonita. Leonita emrin e ka, mbi emrin nuk e di, do e pjusë tashi sa po të lidhemi me ta. Edhe nga flet, a është nga Kosova, apo nga diaspora. Leonita, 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 kushi, e sklingt. Leonita! Përshëndetje. Përshëndetje edhe për ty. Leonita, mbi emrin? Isufi. Isufi. Leonita Isufi nga? Nga Kumanova, jetoj në Belgjik. Në Belgjik, bravo. Me cilën këngë do na vish? Të dulit nda gjena në dy pjesë. Lëshoje. Kështu e shoj një dashuri, një një tjetëre që besoj. Kështu e shoj një dashuri, një një tjetëre që besoj. Kjo është vetëm një tradit, që s'mundesh me i thonë dashni. Kjo është vetëm një tradit, që s'mundesh me i thonë dashni. Da e zëmra në dy pjes, njëna gjallë e tjetra në des. Në lupak me me duk, veshti sot kujt me i besu. Da e zëmra në dy pjes, njëna gjallë e tjetra në des. Në lupak me me duk, veshti sot kujt me i besu. Falemderit shumë, falemderit shumë, Leonita Isufi nga Belgjika. Falemderit shumë. Të urojmë shumë suksese, falemderit shumë. Falemderit shumë. Të përshëndesim edhe për Leonitën, një big up, DJ Young Fizi, Loçki. Një tjetër talent është Besarta Balaj. Besarta Balaj nuk e din nga është. Nga Kosova po, por se di, jeton Kosova apo në një vend tjetër jashtë Kosovës. Nuk e di, do ta pyesim Besartën tash sa po të lidhemi me të. Besarta Balaj. Balaj. Ka shënuar gol Balaj. Bekim Balaj, dashuri që ka filluar loja spektakolare, ka bërë një gol Bekim Balaj. Ka shënuar gol. Ja kuluan sot dashuri që u lidhëm. Besarta Balaj nga? Istogë. Jeton Istogë? Po. Bukur, me cilën këngë do na vish? Me këngën e... Apo një instrumentale? Apo një instrumentale? Bëje me instrumentale. Okay. Vetëm ulja instrumentali që dëgjohet zëri më shumë. Okay. A mi aftën? Thank you.
njeja u ktheva dhe pse ti nuk më prisje leja kur ti më haje sa unë leja ta dije ti sot këtu do ishe dhe pak nga pak kë shpi po ves edhe hur në mendime ty të pres dhe dal nga dal po tretëm të më doje ti dhe pat më shumë. Besarda, faleminderit shumë. Po të faleminderit ju. Të urojmë suksese në vazhdim. Faleminderit, ditën e mirë. Ditën e mirë ose natën e mirë. Faleminderit Besarda Balaj me Big Up nga DJ Young Fizi. Çfarë kërcim e kam bërë tash DJ, ha? Tak tak. Ha, e kam luajt mirë, ha? Tak tak. Vazhdojmë me tjetër talente, e cila quhet Agnesa Seidiu. Agnesa Seidiu. Të lidhim me Agnesën, është nga Kosova apo nga diaspora, ta pyesim. Edhe të dëgjojmë zërin e saj për ta mbështetur dhe për t'i dhënë për kraje. Es klingt? Ka shënuar... Përshëndetje Agnesa Seidiu. Nga ku je dhe jerë, nga cili vend i Kosovës? Vi nga komuna e Gjilanit. Nga Gjilani jeti dhe më thonë? Po. Jeton e Gjilan? Po. Me cilën kongë dhe na vishë, sonte? Po, bukur amore. Bukur shumë, e bukur amore, po e ke një dritë që të po djekë, ka ra një dritë për para dhe në qovë se ke mundësi? A, bravo, të lutëm, hajde. A, me fillu? Me fillu. Faleminderit shumë Agnesa. Faleminderit për juve. Të urojmë shumë suksese dhe ke zërin shumë të mirë. Deret. Agnesa Seidiu nga Gjilani, një Big Up, por kamera nuk duket mirë, në fakt nuk ishte internetin e mirë dhe nuk duket aq mirë, por zërin kryesorja ja dëgjuam. Faleminderit shumë. Vazhdojmë me tjetër talent. Edon Kryeziu. Edon Kryeziu. Është një tjetër talent i cili duket nga Kosova dhe ky. Ta shikojmë, të lidhemi me Edonin. Edoni është i djali vogël më duket, eh? Apo jo? Edon, si je? Përshëndetje, mirë. Hajde Kingu, e na u prezanto pak nga je, nga cili vend? Në Kosovë? Jam Edon Kryeziu, 14 vjeç, jam nga Suarika. Nga Suarika. Me cilën kongë do na vish sonte Edon? Selman Kadrin. Lëshoja Selman Kadrin. Hej, hej me goj hapur paska me to sërbi i a thono kush është a i Selmano Kadri i a deri sot jo se kemo njofce e rëcën sot o na e vran o qatë mi liqke është. Hej morra i stogo, haj mor me rethi, i nene bukur shpesh, e kandri dho sërbi, i ne poksa e rove, e më pushka e selema, ani të dridhi ishnat, o te cajro dushonit.
E i mërëpse, se lemoni, o e vra o njacko, a kon gjako me shkje, a i shpreti o patra, a e besa zotit, i o mërëska ora në gja, a ke për o shqipni, a i mërëpo me rëhake. A i mërë pa o me rëna, ko për dje motëri, i e dorë është kaut, o që dra o patëri, i e po me rak, e për nërë e për mo, o tra po me rak, o për krejto këto votra. E i mërtit lëndora, o Selman o Kaderi, i akshtu o për të thot, e ti bretan o Shqipëni, i adje mos i ti, e ka Kosova prap, e prapon e shkije. E don Kryeziu, faleminderit shumë, suksese edhe gjithë të mirat për ty. Hajde Kingu të përshëndes me Big Up e don Kryeziu, sepse këndoj jashtëzakonisht bukur këngën e Selman Kadris. Vazhdojmë me Mërgim Çorri, djali i Saliut. Djali i Saliut. Djali i Saliut, Mërgim Çorri, një djalë që këndon me kitarë, shumë mirë. Të lidhim me Mërgimin, të japim hapësirë dhe Mërgimit për të na kënduar një këngë. Mërgim Çorri. Hajde Mërgim. Përshëndetje. Hajde djali i Saliut, të përshëndes shumë. Yeah, nga cili vend i Kosovës? Prej Drenosit. Prej Drenosit. Mërgim Çorri nga Drenosit. Lëshoj e kongën që ke përgatit për neve. Ok. Se unë ty të zgjodha, më të mirë më shë. Do të para që sa në të frëpë të tua, të shpërjeti asë të fundin. Do të taja që sonë të ta që është romantika në ndritën e qëri e tim. Do të taja që sonë të ta që është romantika në ndritën e qëri e tim. Do të taja që sonë të të kemë prometës. Do të taja sonë të të kemë e ty. Do të taja që kjo nëtë pa komitën. Ata komitën e mani e mua apo ty. Do të doja që kjo nështë pa punëtë në ta kojëtë në majtë mua dhe ty. Do të doja që e qka zdo doja të bëjësën të me ty. Që në rrugën e gjatë se aventurave të unë të jenë një pari njeri. Që në rrugën e gjatë se aventurave të unë të jenë. Mërgim, faleminderit shumë i dashur. Faleminderit shumë. Patëm kënaqësi me të suportu pak përmes emisionit ton. Faleminderit. Je talentuar. Fala Saliut dhe familjes. Faleminderit shumë. gjithat mirat. Mërgim Çorri, një big up për Mërgimin. Sa i dua edhe Kosovën edhe Shqipërinë, nuk i ndaj dot. Nuk i ndaj dot. Të dyja i dua shumë. Krenarë që jemi shqiptarë. Vazhdojmë me i talent tjetër. Joni Lekaj. Joni Lekaj nga Kosova më duket. Të lidhim pak me Jonin. Jeoni apo Joni. Jeoni Lekaj. Të lidhim pak dhe tani gjojmë një këngë të Jonit për ta suportuar edhe Jonin. Përshëndetje, Altin. Përshëndetje i dashur, të lutëm kamerën hape. Hapër e kam. Bravo, tani ju hapë. Joni, nga?
Unë jam Joni Lekaj, vim nga Deshani. Joni Lekaj nga Deshani. 16 vjeç, ikzofsh. Me cilën këngë do na vinësh, Joni? Me këngën e Sinan Vllasaliut, Një puthje. Një puthje, lëshoj atë puthje. Më shiko një herë, e dashur në sy, zemrën se që më mbusho moj vajz, plot me lot në sy, sa të desh dhe ty, jo as vetë të di, ty të pres do në to moj vajz, o me lot në sy. Unë të falë ty një putje, ti më falë ta shuri. E bukur është jeta moj vajz, o për ne të dy. Unë të falë ty një putje, ti më falë ta shuri. E bukur është jeta moj vajz, o për ne të dy. Ndo shta fare pak, nga jeta ka njetu. A ti me malkoj, ajo vajz mu largu. Sa të desh të ty, jo as vetë se ti. Ty të presto në to moj vajz, o vrelot në sy. Unë të falë ty një putje, ti më falë të shuri. E bukur është jeta moj vajz, o për ne të dy. Unë të falë ty një putje, ti më falë të shuri. E bukur është jeta moj vajz, o për ne të dy. Po ta fali edhe një puthje kështu, shoqërore, vllazërore, se këndove bukur. Faleminderit shumë. Joni Lekaj, të përshëndesim, të urojmë shumë suksese, i dashur. Faleminderit shumë. Një big up për Joni Lekaj nga Deçani. Vazhdojmë me një talent tjetër i cili quhet Visar Selimaj. Visar Selimaj. Edhe Visari, besoj nga Kosova. Të gjithë ta që i shikoni, nuk i njof, po i kam gjetë në Instagramin tim, Altin Marku Vizpor 04. Jemi lidhur çdo nat live, i kam testuar, pra nuk jeni zgjënyrë besoj, edhe vet jam shumë i lumtur që i kam gjetë kaq talenta të mirë për t'i përkrahur. Ky djali këtu me mjekër që më ka dashur më ngjajt mua, po e ka emrin Visar Selimaj nga fshati Grekoc, komuna Suarekës. Nga Suareka, nga Grekoci Suarekës. Me cilën këngë do ta vish Visar? Me këngën e Gjelës në qani shok, se jam mërzit. Lëqoj e zamër. Po jetoj si kurin jem, darja jon vujtjen kas jem, si jam të mujt prej zemrës tjymet në të. Po jetoj si kurin jem, së mujmet po të met jem, në zemrën time, ti do t'jesh për herë. I si dikur, i lumtur më nuk jam, a i tjetri tani e ka pra. Tani shok se jam mërzit, m'ka marrë mallimja pasyt, m'ka marrë mallimja pasyt. Në të njësot se kam si kle, besom një nuk pe kam let, e me një tjetër kure shon qytet. E lëndova, e faj nuk ka, e gabimet kusë ke ka, e jam azit, jo s'po muj me pa. E lëndova, faj nuk ka, për këtë këfajet kushika, jam mërzit, jam s'po muj me pa. Në qani shok se jam mërzit, m'ka marrë mallimja pasyt, m'ka marrë mallimja pasyt. Në qani shok se kam si kle,
به سامین و به کالت منیت یه سر کورشان چوته. Visar djali, të urojmë shumë suksesin nga Fullship Show. Pandesh. Respekt të gjithë mirë edhe të përshëndesim me një big up edhe për Visar. Biteshen. Hapsirë për talentat e ri. Kejda Gara. Kejda Gara, nga është nuk e di. Ta pysim Kejden, lidhëm i të shimit të, edhe e marrin vesh se nga është, edhe të dëgjojmë zorin e saj. Kejda Gara. Kejda, si je? Unë jam Kejda Gara, i kam 30 vjet edhe vim nga Prishtina. I gëzofsh vitet edhe mirë se vjen nga Prishtina dhe me cilën këngë do na vish? Moje bukur amore. Hajde. Moje bukur amore. Si të lashem është par. O je bukura more. Si të lashem është par. Si të lash, si të lash. Si të lash, si të lash, si të lash, e mës të pash. E lul, e lul, e lul, e lul. Faleminderit shumë për këngën e bukur që e interpretuar shumë mirë dhe shumë suksese në vazhdim. Faleminderit. Ciao Kinge, të gjitha të mira. Ciao ciao dhe për Kejden, një big up i dashur DJ-im. Vazhdojmë me tjetër talent. Leorian. Leorian. A është Leoriani is Leorian? Ai djalin nga Kamenica që këndon rap? It's Leorian. Okej. Okay. It's Leorian është i djal që këndon rap. Yeah, ah, yeah, ah, ah, yeah, ah, yeah, ah, ah. Ka talent dhe kemi menduar dhe këti kamenicalis t'i japim hapësirë në misionin tonë për ta përkrahur. It's Lorian. Për shëndet, jelten. Po je bozi, je, yeah, je. Yeah. Jo, i mal. Emër mbi emër dhe nga Kamenica. Lorian dhe mulli nga Kamenica. Me cilën këngë do na vish, zamër? Leorian po du, e kom një tube po du me promovu këto para. A, oh, yeah, vazhdoja. A, oh. A, oh. Yeah. A, oh. Yo, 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 pore ta mi pobi, ta tu jem dhia ti kopi, a jem tiri, jem ta sa i zdu ta shti, po du me një, po du me realizu, orën ta në gjyshti pini, po du me punë, qa du si një njën tam, po du me mri, pore ta mi pobi, ta tu jem dhia ti kopi, a jem tiri, jem ta sa i zdu ta shti, po du me një, po du me realizu, orën ta në gjyshti pini, po du me punë, qa du si një njën tam, po du me mri, po du lak, jem në drejt, gjithë e na qatë po flej, halo menjen, e prisht jo laj, u të smalen shej, sen s'ka mu, përvesh mu nga që i du, ato jem vesh të shumë, mu të dy fishu e tre fishu, jaj, po du lak, te i pi amon, e nuk e du atë po, kejt jo se, kur du mëj me ndru në flow, go,
joj flon, broj swag, sili poren, me gengosu koridore, hajqe, dujna qoren, e shio loren, se ato po dujnën, pos mu e angur se ljuma holen, si qa ty e nisa toren. Hajde zemër t'noqëm, për i notë, se ata s'mujnë, si na mu konë, jo, s'mujnë mu konë si na, në bëshe i rebash, me një pore tash, ajo po dërobi me hash, lejtë të zemër tash, bërën qike shpish, valj, keta qika, të ju si ti mu list, pore ta mi vodi, ta tu jem një ati kopja, jem tiri, jem ta sari, zdu ta shi, po du ma një për me realizu, on rëntem që shqipni, po du me bun, qa du shininin, dem po du me mri, yeah. Oh! Is Lorian, falenderit, të urojmë shumë suksese, patëm dëshirë me qenë pjesë e jona për të supportuar. Shumë falenderit, Altin edhe juve, shumë falenderit. Në puqë e ki, Kamenic. Gjithat mirat për Lorianin, një big up. Is Lorian, tha janë bo qikat shpis, diqka. Në fakt, qëta që dhe ato që janë rrugve janë bo qikat shpis. Ska qik të pa shpis momentalisht. Kretë janë qika të shpis, në këtë kohë. Vazhdojmë me një tjetër, kushtrim oficial. Nuk e di se si e ka mbjemin kushtrimi, por në lidhë me të blerta të ludhëm, ta pysim që mbjemin ka kushtrimi oficial, edhe ta di me cilën këngë dëna vi sonde për emisionin tonë. Kushtrim, si e ki mbjemin i dashur? Kushtrim Sadiku prej Malisheves. Kushtrim Sadiku nga Malisheva, me cilën këngë dëna vi shloq? Unë kom përzilë një kongë të Adem Ramadonit, pëse mëjnon s'po flenë. Hajre, lëshoje. Pëse mëjnon s'po flenë, pëse përrim pa gjumë, pëse zemra jote, kur zboni ljumë. Pëse mëjnon s'po flenë, pëse përrim pa gjumë, zemra jote, kur zboni ljumë. Sa shumë djem t'i pote, por asion nga të vetit, ato kujt i bone faj. Ti me nëzi i rite, krejti murgur veti, kaj me lot ajno me kaj. O, zë qysh më të ka jeta, shumë zë za ti heka, sa e forta isha kon, do ketë kur nuk po vjen dita, me i pa djenë që rita, me po bashdjolin e mat. Bravo, bosi! Bravo, kushtrim, djali, falenderit shumë për kongën, edhe të përshëndesim nga Fall Ship Show duke të uruar suksese. Falenderit shumë, Altin, përshëndes gjithë shikuesit e Fall Ship Show-it edhe juve gjithashtu. Të dua! Mje biga për kushtrimin, DJ! E mbyll, jo, nuk e mbyllim, vazhdojmë për sëri, e mbyllim bigapin. Valentina Buzaku. Valentina Buzaku, më duket nga Kosova, është Valentina. Ta lidhim, ta inkuadrojmë edhe Valentinën për të kënduar për emisionin tonë dhe për të treguar talentin e saj. Më duket, po këndon mirë edhe Valentina. Oh, yeah! Valentina! Ndëtje. Më vjen mirë që e ullë kam kryç. Valentina Buzaku. Nga? Nga Drenica. Nga Drenica. Drenica Lije. Bravo, pra na e ullë kam kryç ti. Ku e ki puçken? Me cilën këngë duna vish, Valentina? Me këngën e grupit Marigona Sonte. Lëshoje. Sonte gjithë këndajë në gjysë, përveç limbje. Tonë të gjithë shka është e letë, përveq i kjetë. Sonë të kujdurën jam banë, kujtë në vesh i fletë. Uthja jote nesër kënde pretë, të konë me vonë e bretë. Oh, oh. Nëse emrin të njdo natë të rasë, dhe
se për ty flas, s'do të thot se ti të bu. Me të të pa ty vim të shpoj, s'do të munde mund pa ty, kur ti munde shpa mu. Nëse me të të pa ty vim të shpoj, s'do të munde mund pa ty, kur ti munde shpa mu. Valentina, falenderoj shumë, kishim kënaqësi me të dhënë hapësirë dhe ty në emisionin ton, edhe për ta shikuar veten në Folship Show. Faleminderit edhe ty, Altin. Të përshëndes dhe të urojmë shumë suksese. Valentina Buzaku, big up! Vazhdojmë me tjetër talent i cili quhet Qëndrim Smailaj, nga Kosova, besoj. Të lidhemi pak me Qëndrim Smailaj në Blerë të Dashur, edhe tani gjojmë zërin e ti, sepse edhe ky këndon mirë. Qëndrim Smailaj. Qëndrim Smailaj. Nga Kosova, por nga cili vend saksisht nuk e di. E pyesim tashi se nga cili vend është qëndrimi. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Adidas. Mirëmbrëma Altin. Çu shihet çao ban Loçk? Çao valla mirë. Qëndrim Smailaj nga cili vend i Kosovës? Unë jam nga Peja. Nga Peja, gëzohem. E Qëndrim, me cilën këngë nga ke arsonde për të treguar talentin tënd? Me këngën Moj Goc Fejon. Hajde zamër, lëshoje. Goc e bukun, Goc Fejane, më e bukura e kësa jane, arom prën vera e rëblini, Angelush nga dugazini, je këndshme, je mahnice, me shikime as vladice, ti më more marëm beve, zemrën time ti e theve, zemrën ma theve. Moj Goc Fejane, moj Goc Mazike, shumë të deshta, prore më hike, sa shumë hale, shetë si me treja, përëndesh. Goc nga Peja, moj Goc Fejane, moj Goc Mazike, shumë të deshta, prore më hike, sa shumë hale, shetë si me treja, përëndesh. Oj, Goc nga Peja. Qëndrim, falenderoj shumë, i dashur, suksese, kënaqësi me ta dëgju talentin në Folship Show. Falenderoj shumë. Respekt i dashur, një big up për Qëndrim Smailaj nga Peja. Ideal tjetër nga Dugagjini i Shkodrës. Shkodra është Shqipërisë. Për posë se e kemi dhondër, dhondër puke, dhondër bugjoni, edhe këndon ka talent me këndu, mirë por kur e kom një gju, herën e parë, unë mos ta kisha pa me sytë e mi, kisha thonë kjo është Meda. Meda, me Hedin Përgjegja, kjo këngëtari që këndon në prestratën që është shumë i kërkuar. Këngëtari mirë. Mirë po, e parë që është Meda, nga zëri duke isi Meda, por nga paraqitja paka shumë i ngjan, jo shumë. Kam thonë dhondër të kam po t'japim hapsirë me tani gju talentin tëndë edhe i kom kërku me këndu një kong edhe në mujt me ma këndu ky Zefnika nga Shkodra një kong ta ma mësi Meda dhe ishte kong shumë mirë. Shri bosin me puro në dorë. Eko je, luje dhondër, luje dhondër bugjoni. Med, që shi e med? Kjo është dhondri i bugjonit, pra, kjo është dhondri i pukës. Prezento pak të lutëm për publikun. Po, unë jam Zefnika nga Shkodra. Nga Shkodra, me cilën kong të na vishë, Zef? Me kong med, me Hlemi. Me Hlemi, në dhe ti? Po. Lëshoje! Jesi djeli, jesi hona, si kur ti nuk bënë më nëna, me ty zemrën me kam plot, o të lunë ti madhi zot,
Sili kërë që mos në apot, kur belaja mos në mësot, se dashni a kritiko, kur s'ka hile ka sëpdo. Po me lemi, shkipitem, drita jem, syni jem, zemre jem, dashni ro, po s'ka pushti un ka me bo, i kur bërsho zemre me lahi nash, i bërsh do s'mundje je i lash, mos undaj, dita s'nat, lumi un që t'i kam na fo, si mi kërë që mos na po, i kur belaja mos na në zot, se dashni a kritiko, i kur s'ko hile ko se vdo, po me hrami shpirtitem, drita jem, shpirti jem, zemra jem, dashni ro, po s'ka pushti breska me bo. O, bosi, faleminderit shumë, përshëndes nga Fërshqip Show, të urojmë suksese. Gjitha të mirat, dhondër, gjitha të mirat, kalosh mirë me Big Up, përshëndesim Zefniken nga Shkodra. Faleminderit shumë, Benedikt Shule që jemi neve, faleminderit shumë, Arkatana që jemi neve, faleminderit shumë, DKF që jemi neve, faleminderit shumë, Lorenz Gartenbau që jemi neve, faleminderit shumë, AM Food që jemi neve, faleminderit shumë, Jona Bau që jemi neve, faleminderit shumë, Dan Fix që jemi neve, faleminderit shumë, Mobiliri Bungu që jemi neve, faleminderit shumë, Ash Production që jemi neve, faleminderit shumë, Blerta që jemi mua. Talenta, ju uroj shumë suksese të gjithëve, faleminderit shumë stafit tim mrekullueshëm, faleminderit Young Fizi DJ im, faleminderit shumë kameramanit e mi, Kevin, Shpat, edhe Betim organizator, Tetova, të duam shumë, faleminderit të gjithëve, faleminderit që rrini me neve, na qëndroni me neve, na shikoni çdo javë, ju duam shumë. Talenta, do realizojmë përsëri emision tjetër me juve. Klikoni Altin Marku Vizpor 04, Altin Marku Vizpor 04, edhe të tregoni talentin tuaj të kun edhe t'ju lidh për t'ju suportuar në Fellowship Show. Deri javën tjetër nga unë dhe Blerta Sadria. Kësë të gjeni? Natën e mirë. Come on.